Përndër të festës së madhe të Fitr Bajramit, shoqata humane El Hilal gjatë ditës së sotme dhe ditës së nesërme do të bëjë shpërndarjen e 120 pakove me produkte ushqimore me vlerë prej 2000 denarve, si dhe do të bëjë edhe shpërndarje të miellit. Kështu thot në një prononcim për TV2 koordinatori kësaj shoqate Nasir Selimi. Ai nënvizon se për gjatë gjithë muajit të shenjtë të Ramazanit kanë ndihmuar familjet skamnore, por se prioritet u kanë dhënë atyre që gjenden në fshatra të thella malore. Pasi fillim njërë kur filloj muaj Ramazanit, ne si shoqat humanitare, mbajtim të një mleke dhe thamë që pa qëtë duhet marim do pako ushqimore si ditë të para. Ashtu që morëm 100 pako, vlera ishte 1200 dinar një pako, pastaj morëm edhe 15-tin e Ramazanit, ditët sune, ati morëm 80 pako. Ata ishi 1500 dinar vlera. Ata ketë i kina shpërndarë në përfshatra. Si dhe mos ka malithat, ka shari, ka nalë qumë, edhe ta që është hera fundit, du më thamë, nesër, du t'i ndajmë, këtu kom 120 pako. Vlera është 2000 dinar. Edhe kom mil, për shimull, 2 tona mil kom, edhe ta du t'i shpëndajnë për shatra ma tepër. Numri i donatorve gjatë muajt të Ramazanit është rritur në nënvizon Selimi dhe se meritat më të mëdhaja shkojnë për diasporën, nga se bujarin dhe humanizmin e tyre nuk ka mundur të asbeas pandemia. I falemderojmë diasporës sidomos, në Gjermani, në Zvicër, na paraqitë me telefona, a keni nevojë, ata pare na çojnë, edhe këtu ne paguim fitra, zeqat, sidomos fshatrat, nuk mund të përmendi fshatra se cili kush ma tepër, kush ma pak, kryesorja, populata, nuk në hek dorë, pre nesh vinë, na ndimojnë, na japin të hola, na japin të shabijen, ta për shembull butiqet, një butiq për 80 palë, gjunës, që pa pantalone, për meshkuj, edhe për 80 palë, kostime për femra. Ndryshe, muaj i shenjtë i Ramazanit nuk është vetëm muaj i agjerimit, por edhe i sakrificës dhe i dashurisë njerëzore. Për besimtarët islam dhe gjithë se cilin që beson në vlerat njerëzore, ky muaj është edhe rikujtimi integritetit individual, i humanizmit dhe i solidaritetit me njerëzit në nevojë.